si mundet të penalizohet një person që mund të dënuar jashtë në mungesë? S'ka marrë asnjë njoftim që ndaj tij zhvillohet një proces gjyqësor. Nuk i është komunikuar vendimi. Praktika e Strasburgut, praktika e vetë gjykatës së kasacionit të Italisë, këto vendime i quajnë nul. Nuk mundet të rrinë kam. Në këtë aspekt unë do të mendoj që edhe ky komision qendror duhet marrë në konsiderat për sa i përket kësaj praktike tashmë të konsoliduar në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian përfshi edhe Shqipërinë. Një moment tjetër do të rija vëmendjen është roli i komisionit qendror të zgjedhjeve për sa i përket vendimarrjes. Çfarë vendimarrje ka komisioni qendror të zgjedhjeve? Mbasi do të konkludojmë në fund. Edhe nëse do të konkludohet që subjekti është në ato raste që ati ndalohet të ushtrojë një funksion publik, ne mendojmë që detyra e këtij komisioni është vetëm konstatimi. Sepse ne kemi një dispozit kushtetuese, në 115, i cili parashikon që kryetarët e bashkive shkarkohen nga Këshilli Ministrave. Dhe ky vendim çekohet, pra nuk ikën automatikisht, pavarësisht se ka një vendim Këshilli Ministrave, çekohet nga gjykata kushtetuese. Për të arritur në një vendim sa më drejt ju, po edhe ne për dhënë gjykime të drejtë në kuadrin e realizimit të drejtës mbrojtjes, është e domosdoshme që institucionit të prokurorisë përgjithshme t'i kërkojë aktet procedurale mbi të cilat ai ka mbështetur konkluzionet në cilat, të cilat do ka dërguar juve. Vendimi që ka marrë organi prokurorisë për ne është një vendim i cili është plotësisht i gabuar dhe nuk është marrë në shqyrtim të provave që mund të ketë administruar ky organ gjatë procesit të verifikimit. Pavarësisht se organi i prokurorisë ka patur detyrimin për të na vënë në dispozicion, sepse ndodhi një proces ligjor dhe organi i prokurorisë nuk vepron jashtë procedurave të tij, nuk na ka vënë në dispozicion absolutisht asnjë lloj akti që ky organ ka patur me anë të të cilit ai ka arritur në përfundimin që zoti Shkëlqin Selani ndodhet çka u ndodhte në kushtet e ndalimit të parashikuar nga ligji për dekriminalizimin në nenin 2 të tij, për shkak se sipas shtetit italian figuron se ndaj këtij personi pas ka një vendim për mas për dhënien e një mase sigurie personale që është masa e arrestit. Ky proces i cili është amplifikuar ose jepet nga prokuroria si një ekzekutim i masës së sigurimit nuk është i vërtetë. Kemi një proces ndalimi, ndërkohë që sipas vendimeve të gjykatave që ne kemi marrë gjykatave italiane dhe do ja vëmë dispozicion në për këtyre dhe noteruar nga ana jonë, rezulton që masa e sigurimit personal ishte shuar që në vitin 2002. Prokuroria nuk ka bërë atë hetim të thelluar të themi që është ngarkuar dhe nga ana juaj, por ka ecur me deduksione dhe ka ecur po them unë me zyra që veprojnë pranë Ministrisë së Brendshme që siç janë Europoli, që janë zyra po themi verifikimi të rangut policisë, nuk janë zyra që kanë lidhje me organet e drejtësisë.